Ku e keni atë brashnjarin, nxirreni? Dëgjoni se ç'ka bërë. Po i bie ca të huaj nga jashtë shtetit dhe po jua jep pasaportat për një javë. Kurse neve vemi jashtë shtetit, punojmë një jetë të tërë dhe nuk na bëjnë një ID. Nuk më vjen turp dhe nuk kam frikë nga njeri, se jam në tokën time, që kam mbajt me gjak dhe kam punuar me shpirt. Erdha e pregatitur të paguaja dritat, nuk i paguajta dritat se s'kisha, shisja rigon. Dëgjoni, dëgjoni se çfarë bëhet. 5 vjet pa drita, 5 vjet nuk ju gënjej, i kam me fakte. Prandaj, unë kam shumë urrejtje për këtë qeveri, të më iki, të më shtuke, milica do bote, dhe hiqjani karriket, hiqjani flamurin, se është toni, pronat janë tonat, nuk janë të të huajve, nuk ua japëm, se atje kanë luftuar të parët, Çerçizi, Ismail Qemali, Naim Frashëri e shumë e shumë dëshmorë të tjerë. Ç'ju them, rrofshi fëmijët e Shqipërisë bebe, u bëfshi të lumtur, kam shumë për të thënë, më dhëmë zemra dhe shpirti. Faleminderit, faleminderit, rroftë Gjirokastra.